Zotën e madhnushëm e falenderoj, salavat për shëndit e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e dërgoj dhe adresoj. Më pasaj lutë Zotën e madhë që Allah këtë nanë, Allah të kishë më shiru. Amin. Vorën e saj Allah të bëjë pacë të neti, këtë mujt rahmetit. Allah të kaploj ata dhe të gjithë të vdekurit tanë me rahmetin e vetë dhe të ishtinjë në gjernet i Arab e Lale. Amin. Vdekja pa dyshim është diçka të cilën ne nuk e kemi në dorën to. Tje se diçka shka kompenzohet dhe blehet, e këshim blehet mbretërit. I shkon diçka shka është që luftohet, e këshim luftu tiranët. Mirë po, vdekja është e gjel dhe caktimi Zotit. Andaj edhe Allah ka thonë Koranin familjar, fe i dhe e gjeluhum la jeste khirun e saatëm, o la jeste khdimun. Kur veri e gjeli, nuk vjen as para kohë dhe as mas kohë. Wa kullum bi ajali musamma. Dhe çdo kujt vjen me afat të caktuar. Andaj nëse muslimani kupton këtë mesazh të Zotit, që është zakon, natyrë apo sunet i Allahut në tokë që ne me shiu këtë vdekje. Mi po nuk është qëllimi kur kena me dek. Brenga më e madhe e unë duhet të jese si kena me dek. Se kur kena me dek është në dorë të Zotit. Amo si kena me dek, çysh do të vdesmi, Allahu na ka lënë dorën tonë. E pa ta shikuar një emision ose më thoni intervju vëllezër ton që janë në perëndim nga nacionaliteti turk, kishin dalë dhe ja bëshin një intervju njerëzve gjermanëve në rrugë dhe i veshin në çu se ti e shë veten me një ëndër, me një vend yabanxhi të huaj. Çka kishë thon? Tha i kishim parashtruar tre pyetje. Kush na pruni këtu? Pse na pruni këtu? Edhe ku kina më kry aty ku jemi? Do në thotë tre pyetje. Kush na pruni? Pse na pruni? Edhe kur do të kthehemi? Subhanallah, si më pas përgatit. Unë e kum vazhgu këta para disa viteve ka qenë, ndërsa 10 vjet. Mi po përgjigje secili më fani ishte çështo me nën pyetje të tjera. Don pse, kush, edhe kur kthehemi? E ne e kina parashu këtë pyetje për në këtë jetë. Ai pastaj ai i cili më kanë në intervju thë ke, a ki vetë në këtë dunjo kush ka prun? Me çfarë qëllimi ka prun? Edhe kur kemi u kthy? E vërteta e saj është Allahu na ka prun në dunjo. Ai është krijuesi i tokës, edhe i qeve. Ai është krijuesi i gjithçkaj. Pastaj pse na ka prun? Allahu ka thënë Kur'anin famular, nuk i kam krijuar njerëzit dhe xhinot, por po sa Allahu më adhuru. Po ku kina me shkuar? Allah, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum taratan ukhra. Allahu ka thënë, në tokë ju kemi krijuar prej tokës, në tokë do t'ju kthem edhe nga toka do t'ju rimxhallim. Kjo është etapa e njeriu. Andaj neve na intereson çish kina me shkuar te Zoti i Madhnushëm. Andaj alhamdulillah, po dosh me zgjat shumë. Kjo non shpresoj të akon për atyre nonove të cilët i njohmi ne. Inshallah ne e shkrim hapave të tyre, të cilët me të vërtet me katër punë inshallah kanë merituar xhenetin, që ka thënë pejgamberi un sallallahu alaihi wasallam, çdo gruaje e cila dëshmon Allahun, agjeron Ramazanin, respekton burrin dhe e ruan namuzin e saj, ka me një prej 8 dyrëve të xhenetit. Xheneti ka 8 dyrë. Një dyrë paraforsisht sot me kilometra, që çka kanë mot ulemat ku e ka bëu pejgamberi Allahut, ka thënë prej këtu i deri në Basra i bjen 1700 km apo 1500 km. Allah ne bëvë nasib me një prej ative dyreve, neve dhe nanove tona, ja Rabbel Alamin, nërsa e vladët, mos të haroni me duo, e në hamdra këtu nuk kam shka me shtu, vetë sa hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në të cilin thot, kur të vdej se biri ademi të ndërpritën të në punë për pas tri gjonave, dhe ka cik sa të koja rrjedh se dituria do bishme dhe e vladi i khajrit. E në hamdra shpresoj dhe besoj që jeni prej e vladve të khajrit, të cilët në namazin ditor, pesko, pa vetë dije, pa vetë dëshirë ju keni më bëu dua për to, për arsye se jeta dinamike dhe alhamdulillah që Zoti e ka bënë me harru. Se më vonë me mohimin nuk kish pas lezet kjo jetë asnjëherë, duke kujtuar edhe vdekjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam fillimisht. Edhe një herë ngushëllim me Zotin sabrin, Allahu te xhenet, në emër të dashamirëve të cilët kanë ardhur, shpreh ngushëllim me familjes juaj. Allah inshallah ju bëj në xhenet. Na bëni Allah sepaka se zgjatëm.